Ky është pallati Adriatika në lagjën numër 18 në Durrës, në të cilën kati i parë është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, duke u bërë i pabanueshëm. Sonila Kaplani ndërsa shet dëmet e pariparueshme në apartamentin e saj, i kujtohen gjasat e tmerrit, kur mbi kokat e tyre binin pjesë nga muret e shtëpisë. Tmerr. Nuk e imagjinoj dot. Se mirë ku e keni fiksuar nëse binin, ta binin në kokë. Dhaçat çdo gjë. E ndiem edhe tërmetin e parë. Ishte pak më jashtë dolëm, u futëm prapë brenda se tham haj se s'do kishte gjë. Po kur ishte ky tjetri. Avni Sheu, banori të njëjtit pallati, shtëpia të cilit është cilësuar nga inxhinierët e Kosovës si i pabanueshëm, tregon se kur tërmeti ishte në punë dhe rruga nga atje drejt familjes së tij, gruas së dy fëmijëve, ishte një përjetësi. Ishte tmerrshme, ishte një diçka që se kisha parë në herë në jetën time, jam kaq vjeç. Nuse ishte dërmuar nga gjunjtë edhe po të shikoni atje tek Jesteku i ka rënë dy tulla sipër kokës së saj. Ashtu si Sonila, edhe Avnio e kaloi natën në automjetet e tyre dhe nuk duan ushqime dhe batanie, por kërkojnë që të bëhen verifikimet për banesat e tyre, që të marrin një vendim se cili do të jetë fati i tyre. Ku të vëmë neve në Kosovë? Unë fëmijët i kam çumë berat. Unë nuk i ki do të pa fëmijët. Më mirë thash të flen makinë edhe të shohet çfarë do bëhet. Nuk e dim se s'kam dhënë shirit, biles edhe i komision që erë di nga Kosova, tha do vënë shiritin me shpejtësa, po këtu nuk vuri një shirit. Nuk dua si gjë tjetër, dua të më ndërtohet vetëm ndërtesa që më shprishon. Familjet që nuk jetojnë më në shtëpitë të tyre kanë frikë nga grabitja, që në këtë moment është kthyer një problem për ta. Edhe hajdu të nuk të lë rehat, që kemi arritë, kemi bërë me zinxhira, kemi mbyllë derën. Neve nuk kemi për në hotel sepse shtëpia këtu është vetëm, hajdutrit janë gjithë vërdallë. Çka kanë punu gjithë jetën dhe këta kanë pasur e ka dalë jashtë përdorimit. Banorët që jetojnë në katë të mosipërme kanë frikë se me një tërmet tjetër mund të rrëzohet kati i parë dhe përpasoj mund të jetë një fund tragjik edhe për to.